pozite saj kanë qenë sikur të edhe kanë shkruar njëjtën kohë me Migjenin. Do të thotë njëjtën kohë kur Migjeni boton librin e parë me poezi, ajo shkruan pozit e para. Dhe me të njëjtin ngut kohor si Migjeni, për arsye se dha ajo nuk shkruajti dot më shumë se disa vjet. Pastaj ajo që drejtën e bën. Kam bërë për këtë krahasim në kuptimin se të dytë kanë shkuar në vitin 1937 dhe të dytë do të thotë jeta e saj letrare dhe veprimtaria e saj na përfundon pikërisht pothuajse të njëjtën kohë me të. Po sidoqoftë vetëm një moment krasniqi Neritan, bashkëshortja juaj është Mbesa Migjenit? Po. Mbesa direkt. Mbesa direkt. Do është vajza e motrës Migjenit. Vajza e motrës Migjenit dhe Mbesa e Petronini Luarasit. Po. Shumë interesant. Më interesant, më ngatrim Neritani kus del. Tani doli dhe diku tjetër, po.